Zotë Kalliçi, kjo është situata që në përgjithësi e sigurisht për lagjet të cilat i ke vizituar personalisht, por e kemi një situatë e cila është në qarkun e Shkodrës, se pasi ka shumë hektar tokë të cilët janë në pushtetin e ujit. Kemi një apel të kryetarit të bashkisë së Shkodrës, zonjës Ademi, që të shpallet gjendja e fatkeqësisë natyrore, të vihet në ndihmë koncentrate për bagtin atje me mbi 500 tonë koncentrat ka kërkuar zonja Ademi. Deri në këtë moment s'kemi asgjë. Asgjë nuk kemi dhe jam skeptik se do të kemi diçka, sepse nuk duan të shpenzojnë para për qytetarët. Nuk duan sepse në moment që shpallin gjendjen e fatkeqësisë natyrore, duhet të rimbursojnë bizneset, duhet të vinë ndihmë qytetarëve, duhet të vinë ndihmë bizneseve. Mbrëmjen e kaluar dhe orët e para të mëngjesit sotëm në dijenin time në Shkodër ka filluar evakuimi i banorëve. Shumica e operacionit bëhet në mënyrë vullnetare, bëhet me qytetarët vet, bëhet nga familjar, bëhet nga punonjës bashkisë që janë në terren. Dhe që po i përgjigjen qytetarëve dhe ndërkohë nga shteti nuk ka asnjë reagim, nuk ka asnjë lëvizje. Kështu që është për të ardhur keq që kryeqendra e Veriut ndodhet sot në këtë gjendje të mirëshme. Shkodra, një qark që është goditur në mënyrë sistematike, ekonomikisht me mungesë investimesh në këto 8 vite nga qeverisja qendrore. Kështu që të vjen për të ardhur keq që edhe në kushte të një fatkeqësie siç mund të jenë edhe përmbytjet, edhe pas tërmetit, gjitha mungesa e vëmendjes qeverisë mungon. Ka mungesë vëmendje. Kemi mungesë teksuar në zonën e Veriut kryesisht. Ju keni parë përmendur Shkodrën, keni parë Vlorën, keni parë inaugurimin e hyrjes Vlorës, pamjet që ka paraqitur kryeministri dhe Damian Gjiknuri në hyrje të qytetit, dhe ndërkohë keni parë pamjet e sotme ku e gjithë hyrja është e përmbytur. Nuk mund të futen dot makineritë në qytet se makinat e thjeshta se janë të përmbytura. Gjitha zonat. Ky është realiteti. Përtej do të them propagandës dhe fasadës që shohim çdo ditë në televizion, shohim çdo ditë që të propagandohet, realiteti që qytetarët jetojnë është komplet tjetër, është Balta, është Lluca, është mirimi ekonomik. Ky është një problem shumë i madh.